Çay bülbülüm Ali, çay bülbül meza. Se aku inanes, la etme kurca. Mărzia curkișe, buzșeșe pânle dhe dite me fșelo. Nëna jonë, Olika jonë, ti sot ki ditëlindjen dhe ne vajzat e tua dashëm ta bëjmë të befasi me rastin e ditëlindjes tënde. E di kjo është pak për gjitha gjërat që ti meriton dhe ke bërë për ne. Na rritë e vetme pa ndihmën e askujt. Ja duri në mënyrë më të mirë për heroinë e gjallësh. Ke qenë fort në gjitha valët e jetës. Jeta të ka goditur në mënyra të ndryshme, por ti asnjëherë nuk u dorëzove. Vazhdo gëzoju jetës sepse jeta të ka përmbushur më në fund, ke katër vajzat e tua që të duan pa kufi, si dhe 6 mbesë dhe 4 nipat. Që do të mundohemi që çdo ditë të jetës tënde të janë përmbushura me gëzim dhe lumturi. Buzë qesh gjithmonë urime dhe të paqen gjithmonë për tresha jonë. Nga vajzat e tua Duna dhe Gjitja. Të nënë më të mirë vë, urime. Çay bülbülüm Ali, çay bülbülüm.